Shikues të nderuar, jemi zhvendosur në hapësirën e intervistës. Me mua në studio është bashkuar drejtuesi i Infocip, zoti Gerti Shella. Përshëndetje, zoti Shella. Faleminderit për ftesën. Qendra për çështjet e informimit publik, Infocip, ka matur për të tretin vit radhazi nivelin e implementimit të ligjit të së drejtës për informim në 61 bashkitë e vendit. Bazuar në cilat komponent bëhet ky vlerësim? Shumë faleminderit për ftesën, shumë faleminderit për pyetjen, që është e rëndësishme për të shpjeguar. Ligji që Shqipëria ka për të drejtën e informimit është ndër 6 ligjet më të mira në botë. Dhe një nga arsyet që e bën këtë ligj të mirë dhe të vlerësueshëm edhe krahasimisht me ligjet e vendeve të tjera, janë infrastruktura mundësuese që normalisht konsiston në caktimin e një personi të posaçëm brenda administratave publike, që quhet koordinatori për të drejtën e informim, pasja një regjistri të pyetje-përgjigjeve, që është një dokument i cili duhet mbajtur nga ky koordinator në mënyrë që të kuptohet cilat janë informacionet që janë dhënë një herë në mënyrë që mos depozitohet kërkesë. Pasi ato publikohen online, është hartimi dhe publikimi i një programi transparence, që është infrastrukturë bazike e asaj që ne e quajmë dhe që ligji në rastin konkret e ka parashikuar si dhënie pa kërkesë të informacioneve të dobishme. Këtu kam parasysh pagat e funksionarëve, si vitet tyre, kontratat që lidh bashkia, megjithëse po flasim në nivel të qeverisjes vendore. Gjithashtu, një nga treguesit që ne matim është dhe publikueshmëria e vendimeve të bashkive, sepse janë dokumentet kryesore me të cilat disponohen dhe administrohen paratë e taksapaguesve, konkretisht buxheti, paketa fiskale, prona nëse dëshironi, kontratat gjithashtu që kalojnë për miratim në Këshill Bashkiak. Dhe e pesta është infrastruktura themelore online që janë faqet e internetit, pasi një pjesë e madhe e informacioneve për shkak të parimit të dhënies pa kërkesë të tyre duhet bëhen publike online dhe të jenë të gjendshme, të përdorshme dhe të shfletueshme në çdo kohë dhe pa asnjë kosto për përdoruesin. Qartë, si ka rezultuar sipas raportit e Infocip zbatimi i ligjit për të drejtën e informimit në 61 bashkitë e vendit? Lidhur me këto 5 komponentë, të cilit ne i matim dhe i vlerësojmë, kemi një rritje në masën 86% të implementimit të infrastrukturës mundësuese nga bashkitë e Shqipërisë. Është fakt ndërkohë për ta kuptuar më mirë publiku që për shkak të reformës administrative territoriale, ndryshe nga sa ishte e parashikuar për të filluar si implementim në vitin 2015, implementimi i ligjit për drejtën e informimit në bashkitë e Shqipërisë pas reformës filloi me një vit vonesë dhe, si të thuash, është ky i treti vit radhazi që ne matim rezultatet e implementimit të këtyre kërkesave fikse që ligji vendos për kryetarët e bashkive apo për administratën bashkiake. Pra, ne matim marrëdhënien që krijon bashkia në raport me ligjin për të drejtën e informimit, nuk matim marrëdhënien që prodhohet midis qytetarit që depoziton një kërkesë për të marrë diçka që intereson apo gazetarit që kërkon një informacion më shumë në drejtim të bashkive në raport me këto të fundit. Thënë të gjitha këto, niveli është 86.2% në vitin 2018 për 5 treguesit që mat studimi Infocip, ndërkohë që për ta krahasuar me vitin 2017 ka qenë vetëm 71%, që do të thotë janë 15 pikë përqindje rritje në kuptimin që bashkitë kanë marrë masa për të fiksuar tashmë infrastrukturën mundësuese të ligjit shqiptar për drejtën e informimit. Pra kjo tregon se kemi një përpjekje pozitive nga bashkitë e vendit për të zbatuar këtë ligj. Jo vetëm që është pozitive, po për herë të parë 2 nga 5 treguesit që neve matim dhe vlerësojmë, dhe në rastin konkret koordinatorët për të drejtën e informimit, të 61 bashkitë i kanë caktuar ato, pra është një kompletim 100% të themi i këtij treguesi, po ashtu lajmi i mirë është që sikur sa anunciuam dhe dje në konferencën për shtyp, sot në Shqipëri nuk ka më asnjë bashkitë vetme e cila nuk publikon rregullisht vendimet e Këshillit Bashkiak, që ne mendojmë që është një tregues pozitiv që flet për një qasje pozitive në raport me qëllimet e ligjvënësit për ligjin ton për të drejtën për informim. Megjithatë ju i keni vlerësuar bashkitë edhe me not, po themi, cilat bashki kanë shënuar rritje? Shumë faleminderit për pyetjen. Nëse dhe realisht duke i vlerësuar me po themi 1, 4 apo 10, kjo bëhet e kuptueshme edhe për publikun dhe për median, është kënaqësi të theksoj rrethanën konkrete që Bashkia Korç për 5 komponentet që vlerëson metodologjia Infocip ka marrë notën maksimale e 10, ndërkohë që ajo ndiqet nga Bashkia Shkodër me 9.9. Bashkia Shkodër ruan të njëjtin rezultat dhe në vitin e kaluar, ka pasur po vlerësim 9.9 dhe në vitin 2016 ka pasur vlerësimi 9.9, që do tregon një qëndrueshmëri në kuptimin e ruajtjes së standardit. Pasohet nga një grup bashkish në vendin e tretë, që janë Tiranë, Lezhë, Kamës, Gramsh. Gramshi, Kamza, Lezhë ishin të pozicionuara poshtë vitin e kaluar, pra kanë zgjedhur Tiranën për ta, si thua, konkuruar në mënyrë demokratike, nëse mund të përdorim këtë fjalë, dhe vijon më pas në renditje Kruja 9.2, Durrësi 9.2, Roskoveci 9.1, Skrapar 9.1 dhe pastaj vim ke notat apo
le të themi nxënësit e notës 8, me radhë Devolli, Mati, Lushnja, Përmeti, Patosi, Kavaja, Vora, Kuçova, Peqini, Dibra, Vlora, Librazhdi, 8.1, dhe në fund e mbyll këtë fash vlerësimi Mallakastra me vlerësimin 8.1 për të kaluar tek nota 7 që janë Himara, Shijaku, Bashkia Dropull, Kukës, Bulqiz, Elbasan, që është Qendërqarku, Fier, Qendërqarku, Maliq, Bashkia Kurbin, Ura Vajgurore, Tropoj, pasaj kalojmë tek notat 6, janë Berati, 6.9, Unë do të ndaleshim tek Korça në fakt, e cila kryeson listën. Në raport thuaj që ka patur dhe përmirësim të treguesve. Ku vjetre më shumë ky përmirësim? Publikimi i kontratave koncesionare është shumë e thjeshtë. Pra, me përjashtim të Korçës, bashkitë e Shqipërisë nuk kanë qejf të publikojnë kontratat koncesionare, ndërkohë në raport me programin e transparencës, që është një komponent që ne e vlerësojmë cilësisht, rezulton që pothuaj me përjashtim të Korçës, të gjitha bashkitë nuk bëjnë përpjekjen e duhur për t'i dhënë publikut kuptoj cilat janë kontratat që lidhin në mos koncesionare në raport me entet publike, për shembull fjala vjen një bashki ka të drejtë me ligjin për vetëqeverisjen vendore të themelojë ndërmarrje me kapital publik dhe këto kryen një shërbim të caktuar. Duhet që bilancet e tyre, të ardhurat, nën kontraktimet e tyre të jenë publike pa kërkesë në faqen e bashkisë. Kjo do të thotë që shumë bashki janë penalizuar në vlerësimin e programit të transparencës, pasi pavarësisht se publikojnë buxhetin afatmesëm, ku parashikohen shpenzimet që ata bien dakord përmes vendimarrjes në Këshill të realizojnë në 4 vite apo në 5 vite, kur vjen puna për të kapur kontratën konkrete se si u realizua buxheti apo me kë e lidhi kontratë dhe sa para i dhanën kontraktorit, këto të dhëna neve nuk i kemi. Bashkia Korçë këtu bën diferencën. Përse ndodh sipas jush që nuk zbatohet ky komponent, publikimi i kontratave koncesionare apo edhe të vendimeve tjera? Mendoj në gjykimin tim, kjo lidhet absolutisht me atë që në fakt është bërë një shqetësim i madh publik me vetë procesin apo përmasën me të cilën po themi shërbimet publike janë duke ofruar në këtë masë nga privati. Duket se kjo është instrumenti i preferuar i kryetarëve të bashkive, instrumenti i preferuar i mënyrës se si qeveriset në stadin e tanishëm qeverisja vendore për të garantuar pse jo, mënyrën ose le të themi atë bazën mbi të cilën ata ndërtojnë edhe modelin e tyre qeverisës. Për fat keq, ligji për vetëqeverisjen vendore i ka legjitimuar bashkitë që shumë shërbime publike që i afronin deri dje ato vetë t'i koncesionojnë apo t'i kalojnë në partneritet publik-privat, me sa duket aty fle lepuri, për të përdorur një fjalë të thjeshtë, mund të jetë pa kujdesi, ndoshta, mund të jetë qëllimshmëri që nuk duam të shikojmë me kë jemi duke punuar në nivel të asaj se ku i çojmë parat që i mbledhim nga taksat e publikut dhe në cilat duart i vendosim për të realizuar të shërbime, mund të jenë të dyja bashkë njëkohësisht, por fakti është që ligji, dhe unë po jo e lexoj domethënë për të qenë korrekt, përcakton në gërmën H të ja një sekond, pra në gërmën H të programit të transparencës, përcakton që duhet jepen pa kërkesë nga bashkitë informacioni për procedurat e prokurimit apo procedurat konkurruese të koncesionit apo partneritetit publik-privat, përkatësisht sipas parashikimeve ligjore në fushë duke përfshirë 1. Listën e kontratave të lidhura, 2. Shumën e kontraktuar, 3. Palët kontraktuese dhe përshkrimin e shërbimeve apo mallrave të kontraktuara, 4. Informacion për zbatimin dhe monitorimin e kontratave, si dhe udhëzues dhe politika të ndryshme. Tirana, tek Bashkia e Tiranës, e cila renditet e treta sipas raportit të Infocip, madje thuhet se ka një rënje me 0.3 pikë në krahasim me një vit më parë. Si shpjegohet kjo? Procesi i modelimit të treguesve pozitiv ka vazhduar. Pra ky është një proces dinamik, bashkitë janë në konkurrencë me njëra tjetrën. Fakti është që Bashkia e Tiranës nga 9.9 që ka qenë vjet ka shkuar në 9.6, ndërkohë që është arritur nga Kamza, është arritur nga Lezhë, sikurse e thamë sipër, nga Bashkia Gramsh. Kjo shpjegohet me neglizhencë nga njëra anë dhe nga ana tjetër, ndoshta me atë që konsumuan pak më parë, lidhur me një lloj hezitimi të kryetarëve të bashkive për të qenë transparent në mënyrën se si menaxhohen apo këshillat bashkiake, ndoshta në një rast tjetër, parat publike. Kjo është një tregues shqetësues, pra duhet të mundohemi të gjejmë mënyrën se si kjo punë të rregullohet. Un kam këtu dhe një apel për komisionerin për të drejtën e informimit publik, sepse në fund të ditës, një nga arsyet që ligji shqiptar është një ndër 6 ligjet më të mira në botë, është që parashikon rigorozisht sanksione në raport me atë që, si thua, ligjvënësi, kuvendi i ka vënë në dorë komisionerit, që është një institucion i pavarur, për të aplikuar sanksione në kushtet kur konstatojnë që kërkesat e ligjit nuk përmbushen. A ka ndodhur kjo gjë? Janë marrë sanksione?
në djenin time janë jo më shumë se 10% e totalit të ankesave të administruara nga komisionerit, të cilat kanë kaluar me sankcion, ndërkohë që 90%, mund të jemi gabuar plus minus me disa pikë përqindje në këtë vlerësim, janë administruar si ankesa, janë administruar dhe përcjell edhe në gjykat, por nga ana tjetër nuk është aplikuar sanksioni që ligji, si thua, i kërkon apo detyron apo mundson komisionerin për të aplikuar. Jo më kot ligjvënësi ka parashikuar dhe e ka pasur qëllimshmëri të vetën edhe aplikimin e sanksioneve, jo më kot tek sanksionet shikohet dhe përsi e ligjit shqiptar, këto nuk janë aplikuar sa ç'duhet. Nuk ka kohë për të bërë politika të mira, nuk ka kohë për të ndërgjegjësuar tashmë në nivel vendor, kanë kaluar 3 vite nga momenti i fillimit të implementimit të ligjit. Ne mendojmë që ndryshe nga shoqëria civile që konstaton faktet dhe është pothuajse në një opozitë përhershme, ne nuk aplikojmë dot sanksione mbi kryetarët e bashkive apo mbi koordinatorin për drejtën për informim, komisioneri mundet. Ai ka një rol akoma për të luajtur për përmirësimin e mëtejshëm të këtyre treguesve. Sipas raportit të Infocip, është bërë një mini revolucion, më duhet ta them, sepse po të krahasojmë 87% të implementimit të infrastrukturës mundësuese me vetëm 13% që mundi ligji i shfrytëzuar tashmë për të drejtën e informimit, këtu mendoj që si thua ka vend për të njohur edhe një merit. Cilat janë bashkitë që kanë shënuar rënje në vlerësimin që ka bërë Infocip? Sa i përket ligjit për drejtën e informimit. Më shumë se sa rënje, kemi bashkitë të cilat nuk kanë mundur dot të dalin nga zona jo kaluese, pra nga zona që vlerësohen me notën si thua në fashën e 4-s, 3-shit, 2-shit apo 1-shit, sepse tashmë edhe sistemi notave ka ndryshuar. Për shembull, konkretisht në këtë vlerësim, në raport me implementimin e këtyre 5 komponentëve, me notën 4 kemi akoma bashki si Hasi, Selenica, Libohova, Prenjasi, Kërcyra, Cëriku, me notën 3 në fakt është Prenjasi dhe Libohova. Një nga arsyet kryesore që këto bashki janë vlerësuar ulët në vlerësimin përkatës është që nuk kanë faqet e internetit, ku detyrimisht publikohet edhe dhëna për koordinatorin, detyrimisht publikohet programi transparencës, se nuk publikohet në stend, janë qindra faqe informacion që nuk do ishte praktike të publikoheshe në stend, vetëm për të qenë formalisht në rregull në raport me kërkesat e ligjit. Dhe Infocip është duke punuar aktualisht. Nuk ekziston fare një website zyrtar i këtyre bashkive? Nuk kanë faqe dhe kjo mund të jetë për neglizhencë të tyre, për mungesë kapacitetesh, janë bashkin, po të shikoni në vijën kufitare të Shqipërisë që si thua vetëm 3 vite më parë kanë dalë dhe janë profilizuar tashmë si bashki, se mund të kenë qenë në nivel, po themi bashkitë të nivelit të dytë apo dhe komuna ndoshta dikush prej tyre. Ne po punojmë aktualisht që flasim me 13 bashki që i kemi identifikuar që kanë probleme me këtë infrastrukturë bazë që bën të mundësueshëm kërkesat e ligjit për drejtën e informimit për t'i pajisur në një mënyrë apo në një tjetër me faqe urgjent, ndoshta brenda 2-3 muajsh, dhe për t'i dhënë një kompletim apo një finalizim kësaj ndërhyrje 3 vjeçare që na mundsoi qeveria suedeze për të dhënë dhe ne kontributin tonë si shoqëri civile në përmirësimin e këtyre treguesve. E drejta për informim në fakt është një instrument që përdoret nga juve, që jeni përfaqësues të medias, dhe nga shoqëria civile që qëndron dhe ka misionin e vet për të vënë në pah problematikat, por dhe për të ndihmuar aty ku mundet në përmirësimin e këtyre problematikave apo treguesve që i matin ato. Atëherë mund themi që në të gjitha bashkitë e vendit ka tashmë koordinator të së drejtës për informim. Patjetër, në 61 bashki kemi koordinator të saktuar, të trajnuar nga komisioneri për drejtën e informimit, janë persona që edhe nga përvoja ime direkte, që unë punoj pothuajse sistematikisht, po themi çdo javë me secilën nga këto bashki, edhe për arsye të tjera, jo vetëm të këtij programi të drejtës së informimit, janë persona të dedikuar me njohuri të thelluara mbi ligjin, të cilët kanë edhe vullnetin e duhur për të punuar dhe për të realizuar kërkesat që ligji ju ngarkon. Ka disa probleme në raport me vijën vertikale apo horizontale të përgjegjësisë. Sot ka dhe një nismë për të bërë një ndryshim në ligjin për të drejtën e informimit. Personalisht nuk e gjej fort motivuar nismën për të ndryshuar ligjin për të drejtën e informimit, kur mund të dilnin, po themi, akte në ligjore që mund të rregullonin këto procese, VKM apo akte nga vetë komisioneri. Megjithatë, nuk do ryhet tek autorët që kanë marrë përsipër nismën. Ajo që ka rëndësi të trajtohet në stadin aktual janë 2 nga 3 komponentët ndoshta që përbëjnë atë transparencën e famshme. Pra, e drejta për informim është njëri prej komponentëve të transparencës, e dyta është konsultimi publik, është vetëm 3% zbatimi i ligjit, Shqipëria ka një ligj gjithashtu për konsultimi publik, dhe e treta është, si thua, pjesëmarrja në proceset vendimarrëse apo buxhetuese. Dhe këtu e mbyll se besoj që ndoshta kam kaluar në skajin e minutazhit tonë. Po, kemi ardhur në fund të intervistës, ju falenderoj që ishit pranë. Ju falenderit për mundësinë dhe ju falenderoj shumë edhe për dje, për gjithë interesimin që treguat. Një media që tregon interesim në ditën ndërkombëtare të drejtës për informim është një media që meriton fjalët më të mira. Ju falenderoj.